Shqaparadhet ditën në forumin e dytën bët më të madhë për siguri, intelijenzë dhe mbrojtje. Një forum i ashtë zakonisht që marrin pjesë 96 shtete dhe, dhe është nga drejtori Kongresmeni Amerikanë i cili e organizen Robert Pittinger dhe kam qeni iftuar. Dhe aty kam suar shumë gjera. Kemi pas takimet i ashtë zakonshme me shtetet të cilat edhe nuk në ka njëftur. Nga Spania, deputet spanyol, deputet Amerikës latinit të shtetet dërshme me kryetarin e Parlamentit të Amerikës Latine dhe kemi mësuar që shqecimi numër një sëtë në but është Huawei, Kina dhe 5G-a. Pra problemet kërësore janë edhe fake news-et që Rusia për mes Sputnikët është duke i lansu dhe duke i destabilizu shtetet në mënyrë i tjarë zakonshme për mes protestav dhe dezinformata pra propagandës të jarë Andaj asë një shtetë përshirë dhe ne nuk mund të jemi imun Po sa so, ka vigilencë për tu? Ka shumë, unë e besej që publi Kosovës dhe institucionet Kosovës janë shumë të përgaditura dhe dje që këtu, këtu popullata jonë janë të gjithë më stëmë pro-evropian dhe pro-amerikan dhe institucionet tona janë të ndërduar nga Amerikanet edhe nga bashkimi evropian dhe gjithë gjë për cilët bashkë me alatët tonë sidomos në aspektin e sigurisë, por edhe në fusha tjera, që të kemi kujtë dhe sidomos që e, e, e spionazit dhe që shumë tjera që lidhen me internetin, të kemi kujdes me këm po lidhemi dhe që ka po bëjmë. E pash edhe një hullum tema të të e qëtë se Serbia është vendi, do shtë anë dhe të vendet më kriminale në bot, ku droga dhe shumë trafiqet tjera nga nga, nga nga Kolumbia dhe Amerika Latine mbrin në Serbi dhe këtë askush nuk e ka ditë. Për të dit, distribuar të pastaj në Evropë. Në Evropë, ndërsa Serbia është numër një dhe flitet vetëm për shqiptarët në për mediat e huja. Ndërsa Serbia është veni ku bëhet transiti, transiti kryesor nga Amerika Latinë është kryesori dhe pastaj shpërndohet në Evropë. Këtë mësova në Amerikën Latinë nga prezentimit e ndryshme, kam pas takimi me senator, kongresmen Amerikan dhe Gjerman nga Bundestagë Gjerman, ku kemi mërën pështetet e jashtë dhe Kosova është në vëmendje në tyre në të gjitha fushat, jo vështë në atë të sigurisë. Po, sa po so do të ndërëjmë tem tash pak pej dhe qanit, sa so do të ndikojnë, këthejmë i prapë të kryeministri, mm -hmm. shpresojmë se përkallon mirë në ngësi, uh, sa so do të ndikojnë këto situatat të kryuar, atë tani ndërlidhja të pak të në hipoteza, se tek se edhe ata dy serbet mos kanë diqka të bëjnë me këtë situatë, në takimin e 19 kërrikut që do të mbahet në Bruxelles, gjitha këtu në dodi, para një takimi tjetër me zvuqicit dhe kurtit. Nuk di, nuk mund të thamë, sepse nuk mund të spekulej, dhe nuk e di, e di vetëm një gjithë që duhet të zbarët këtë në fund. Nuk mund të spekulej, të bëjnë do një hipotese, është luftë kështu, apo kështu, por duhet të djetë. Policia, instituti komtarë duhet të dalë në fund, me një raport dhe la keia, të lakëja, të dimë se qka ka ndohë atje. 1500 qytetarë kemi pasur në, në një që këmë thonë. Dhe tjetë edhe kjo ndërshëta pjesë për përbalive të tyre atje në, në Bruxelles? Nuk e di, nuk mund të them, por e di që kjo që duhet të trajtojt nga institucionet e sigurisë e në fund të vazhdo, ato që ës Po, çka do të ndodhë me 19 nëmët kërrik? Uh, ju po e që një rifillim të procesit, po. dhe sa bëja thotë që so, vazhdim, dhe vazhdim i bjenë, kështu në së e këshyrum, është të thotë i njëti proces, por me lider të ndryshem? Nuk është të i njëti proces, sepse ne kemi të reguar uh, edhe kuhën kur kemi me shku, edhe kur e kemi kuhën me shku, edhe çka do të fillojmë dhe si do t'ja fillojmë. Po, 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 si proces, dialogu po, është mire, i njëti. Ubo, po, mirë, a i kështu Unë po flasë që uh, e keni, i kënë ndëgjuar deklaratat e krymnisit kurti, mund të jetojmë edhe pa njohin e sërbis, kemi jetuar 100 pa njohin e sërbis edhe të rëbnum, dhe nuk është e nevëshme që t'japët diçka, vetëm pse, pse duhet me në njohë sërbija. Në këtë rast, uh, ta bëjmë dhe një bosnje, mini bosnje dë vogël, me disa komuna, që të kënë kompetencia ekzekutive. Andaj, Zëti Kurti ka bërë me dje që nuk do të shoj pe, në asë një formë, për të fituar në dëllë një njërë. Por e ka njër... përmendë edhe faktin që kryoj naturisht diskutim se nuk do të ketë asociacion një etnik. një. Pa. Ka. Ashtë kjo deklarat që për shkën drejtë të rimodelimit, po. këj kë formati i, po, i sajbashësia po, të komunave, po, nëse duke nëse... i rimodelu pak edhe kompetensat edhe po. dhe në fund me bo, për me thonë së